sa rëndësi i japin ekipeve e mëdha shkollimit të lojtarëve. Nuk mjafton sot që ti jesh lojtar i shpejt, lojtar i talentuar, po duhet edhe të arsimohesh siç duhet, sepse sigurisht duhet të kesh vetmi, s'është vetmi, edhe Hyse ka bërë detyrat online gjatë kohës që luante në grup. Çfarë moshe ka qenë? Dukej se. Jo, ishte pak më i madh, po bënte master tani. Po bënte master. Është në klasën e 10 Jamali, kështu që klasë 10. Ti po Jamali fakë ka detyrim, se është binoren akoma. Po ai nuk kushton, nuk e di se ka udhëtuar pa prindër dhier, se ka lirë. Madje edhe për te orës 10, se ç'është një rregull që për te orës 10 po ka marrë gjoba, i ka marrë gjoba 30 euro. Po, pa marrë gjoba nëse luan futboll për te një orë. Është me vetë Jamali, ka me vetë. Po, do me dhënë, do në Spanja merë gjobë. Po, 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 sa e që e luan dhe kalon orë. Për te i orarit. Dhe i paguar me qefë. Do me thënë, edhe sot bërë gjobë, se më fund e ndroje. Nëse ka kalun, duke të shkjore një mbëdhjet. Për të sigur, sepse a i me kontarë nuk është në punë. Që që s'është punë kontarë. Teknikisht, ju paguat një qefë besoj nga Spanja, në performancën e Jamalit. Teknikisht quhet si pas regulores UEFA-s punë, kur a i e për intervista në basë ndeshjes. Po. Sepse po flet për ekipin dhe ajo quhet punë, edhe pse nuk paguhet. Ndërsa aty quhet që është luaj me çuna. Ndërsa aty quhet që po luaj futboll. Po luaj futboll me çuna. Është kështu. Është për çef.